Me përfundimin e marrëveshjes për Targat, tensionet shtohen mes Kosovës dhe Serbisë. Prishtina refuzon të zgjerë zbatimin e rregullit, që detyron banorët në zonat me shumicë etnike serbe të kthejnë targat e makinave të lëshuara nga Serbia, duke marrë targat e Kosovës. Data e fundit është 31 tetori, kur të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët kanë automjete me targa të stërvjetruara KMPR e të ngjashme trashëgimi e kohës së Miloševićit, do të mund t'i konvertojnë ato në targa legale e legjitime RKS. Ndërsa konvertimi i targave pronohet nga shumë njerëz, këtë çështje është treguesi tensioneve të vazhdueshme që kur Kosova fitoi pavarësinë nga Serbia në shkurt të 2008-s. Ajo është njohur nga Shtetet e Bashkuara dhe Bindet Kryesore të Bashkimit Evropian, po Serbia e mbështetur nga lati se Rusia refuzon të realizojë një gjë të tillë, ashtu si shumica e serbëve etnik brenda Kosovës. Rreth 50.000 njerëz që jetojnë në zonat me shumicë serbe të veriut përdorin targa të lëshuar nga autoritetet serbe dhe refuzojnë të njohin institucionet e Prishtinës.